Pasi u ekstradua një ditë më parë nga Dubai, Bruno Çobo është njohur sot me masën e sigurisë arrest me burg të dhënë nga gjykata e posaçme. Gjatë seancës, Çobo mohoi të ishte ekstraduar përmes procedurës së thjeshtësuar, duke thënë se kishte udhëtuar i vetëm me vendimin për t'u vetëdorëzuar. Çobo tha se i kishte dërguar zyrës e Interpol Tirana përmes postës një kërkesë ku i kërkonte që të dorëzohej dhe t'i krijoheshin kushtet për t'u kthyer në Shqipëri. Ai akuzohet për mashtrim në vlerën 4.7 milion eurove ndaj shtetasve italian përmes call center.